Qeveria ka riqikuar për herë të parë për këtë vit buxhetin e shtetit duke rritur pritshmëritë për të ardhurat me 7.5 miliard lek. Në fund të këtij viti të ardhurat pritet të arrijnë në 650.1 miliard lek nga 642.6 miliard lek që ishte buxheti fillestar. Parametrat makrofiskal vazhdojnë të synojnë uljen e borxhit publik dhe mbajnë të pandryshuar deficitin buxhetor. Ministri i Financave Ervin Mete pas mbledhjes së qeverisë sqaroi se do të rishpërndahen 46 miliard lek, ku pjesa më e madhe prej 12 miliard lekësh do të shkojë për procesin e rindërtimit. Besojmë se kjo do të jap një shtys procesit, nuk e përmbyll procesin, sepse ne edhe në buxhetin e vitit tjetër do të alokojmë një pjesë fondesh që shkojnë për procesin e rindërtimit. Nëpërmjet këtij rishikimi janë shtuar fondet për skemën e naftës, për fermerët dhe për projektet infrastrukturore. Alokohen rreth 1.8 miliard lek për skemën e naftës dhe skemat e mbështetjes së fermerëve. Parashikohet një shtesë për fondin e ishtëpërndjekurve politik me synim për shpejtimin e pagesave për këtë kategori përfituesish. Mbështeten projektet në infrastrukturë, kryesisht në rrugë, ujësielca dhe kanalizime. I pyetur nga gazetarët për amnistin fiskale, ministri i Financave nuk dha asnjë përgjigje konkrete, nëse janë tërhequr nga kjo nismë disa vjeçare e qeverisë. Sot kam dalë për aktin normativ.